Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern dhe japim mësim online në matematik. E kem ditën e premte të 16 korrik 2021 dhe jem të detyra nr. 2A. Detyra është me zgjidh ekuacionin 13x plus 525 barazi me 275 minus 17x. Në hapin e parë, mbledhëm x-et, a izolojmë x-in e njërë non, dhe pastaj, dhe thot, të tjera vlera. Në rikujtim, këtu kem një balancë. Dhe që mos të levizë kjo balanca këtu. Mos të kem këtu një levizje, në du në gjdo hap, me kry të njëjtin operacionet e dyon. Ose shtojmë pesh, largojmë pesh, e multiplikujmë peshat, apo i pjestojmë për të njëjtën vlerë, dhe të thëtë, plus 17x në të dy anët, dhe kjo rezulton në 13x, plus 525, plus 17x, barazi 275 minus 17x, plus 17x. Largohet 17x-in e këtë anë, në tjetër anë e kemë pastaj 30x plus 525, baraz dhe me 275. Minus 525 në të dyant, dhe kjo rezulton e 30x plus 525 minus 525, baraz dhe me 275 minus 525. Në fakt, kjo është ajo që ka ndodhë në gjdo hap, por ne zakonisht, kër e shkrim të minus 525, dalim nga kjo hap direkt në 30x në 30x barazi 275 minus 525. E pra, këtu tani në anën e majtë i largujmë 525 në komplet dhe ikim këtu. 30x barazi 275 minus 525, sa jenë? Jenë barazi 275 minus 500 minus 25. Minus 25 jenë 250 minus 500. Dhe kjo është minus 250, 30x, pjestu për 30 të dyant dhe ikim këto, 30x pjestu për 30 dhe këto minus 250 pjestu për 30. Dhe 250 pjestu për 30 së është? Nga nuk po e shoh direkt këtu është gjithën, nuk po e shoh direkt, duhet me qenë dikun. 250 pjestuar për 30 janë rafsh 8.33. Dhe të tëtë. Apo në fakt, këto e kemi x, dhe këto në tjetër nëmë mund të ndojmë vlerën e 10.25 pjestuar për 3.10, i largujmë 10 dhe i kemë të 25 pjestu për 3. Dhe kjo është baras me 21 plus 4 pjestu për 3, dhe të të kemë këtë o minus, sa për para. E kemë këtë pra minus 21 pjestuar për 3, plus dhe këtë minus 4 pjestu për 3, se po dhe të kemë këtë minusin, minus e vlenë për të dy e vlerat. Dhe kjo është minus 4 pjestu për 3. Dhe kjo rezultane minus 7 dhe minus 4 pjestu për 3 mund të ndojmë në minus, dhe të të në 3 plus 1. 3 plus 1 pjestu për 3. Dhe kjo është postaj. Jemi ende të x-i këto. Êshtë minus 7 minus 3 pjestu për 3 minus 1 pjestu për 3. Dhe kjo është barazi. Ato kjo është 1. Dhe kemë të minus 7 minus 1 minus 1 pjestu për 3. Dhe kjo është barazi minus 8 një të trejtë, dhe të t'i bjen jo gabimish, kjo është barazi minus 8.33, dhe të t'i rezultati që në ka kë, e kemë këto, ose shkrujmë x barazi minus 25 pjestu për 3 dhe kalkulujmë pastaj me këtë vlerë, ose shkrujmë x barazi minus 8.33.
3 a 3 ishte deri në infinit këtu. Mirë.